E ndërsa të gjithë mbyllim një javë pune dhe përgatitemi për fundjavën për të pushuar në portin e Durrësit vijon puna me intensitet të lartë. Veprimtaria portuale në portin më të madh të vendit vijon dhe këtë e ka bërë të ditur autoriteti portual me anë të një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook. Mbyllet java kalendarike, por jo për veprimtarinë portuale në portin më të madh të vendit, shkruan APD në postimin e tij më të fundit. Aktualisht në kalatat portuale janë në proces për punimi 16.000 ton mallra nga tre anije tregtare të bregëzuara gjatë orëve të fundit. Në radhën portuale po ashtu ndodhen dy anije tregtare në pritje për të përpunuar në ditët në vijim. Në fundjavë priten 5 anije tregtare, të cilat do të importojnë mallra të ndryshëm si xhama, skrap, plek himik, koncentrat me një sasi prej 17.110 ton.